Po, doktore, isha më ka shoqëruar me makinën dhe shoferin deri ku. Vërtet është po. Ta e kishe nisur kujdesi me çënkuelën që 3-4 muaj para se të mbeste shtatë zëra, që normalisht do ta ndjen deri në fund. Edhe konsumuam bisedën bashk, unë sërish e mbajta nga një javë sekret. Okej. Sekret në shtëpi nuk i tregova asnjëriu. Mori kone vetë që të ta pranonte si fakt. Sepse të bësh një plan dhe të ndodhi janë. Kjo është e rëndësishme tani që do të ndalim. Unë e shoh këtë jo vetëm me, nuk e pash vetëm me çënkuelën, por ndodh me shumë paciente. Bën gjitha ekzaminimet, që çënkuelës i erdhi shumë natyrshëm pas forcofare shtatzania dhe ky është një favor shumë i mirë i jotit çënkuel. Pacientët që marrin stimulacione, bëjnë trajtime për kohë të vazhdueshme. Dhe kur do vi ky moment, kur do vi ky moment, dhe kur vjen momenti dhe themi ju jeni shtatzan tani, shoh një lloj frenimi dhe një lloj bloku dhe thon ua po tani. Sepse çfarë do ndodhi, sepse po. Është frika nga ajo që normalisht është më mbrapa. Sigurisht që çinkuela ka e ka një fëmijë, është pjesa e televizionit, gazetaria, impenjimet, ngarkesa. Bën dhe palesër çinkuela? Dhe kjo, po mirë, kemi... E ka reduktuar një çinkuela. Dhe janë shumë elementë të cilët të bëjnë të gëzohesh në një rënan, por të duket sikur do të privojnë nga mënyra jote rutinore e të jetuarit. Kjo është frika jote çinkuela apo frika ndoshta si shkon procesi? Se un kam dëgjuar nga të dyja variantet dhe sidomos sikurse thatë doktoresha televizionin nga ana tjetër. Është sa i mirë. Edhe si duhet. Faktikisht pyetja që më ka bërë, më ka thënë ti e do një fëmijë të dytë? Kjo ishte pyetja dhe unë i thash që po, nuk dua që ta mbyll atëherë. Ky është momenti, ka ardhur, ka momenti. Unë kisha këtë, e ke parasysh, tash tyja edhe pak, edhe një, edhe dy. Kjo ishte ndoshta ndjesia. Çfarë mendon tani për këto mendimet? Tash ty edhe pak, do të thënë tani për shkakun që je shtatzën. Çfarë thua? Pse duhet ta mendoj kaq gjatë? Duhet njeriu ta mendoj kaq gjatë? Duhet një vajzë ta mendoj kaq gjatë për shkakun për të bërë nën? Varet nga momenti i duhur. Ndoshta, do të thënë, mëmësia është instinkt, është të vjen natyrshëm, është një vjen, të vjen një moment që unë e shoh dhe me këto gocat në karrierë që do bëjmë karrierë, do bëjmë, po vjen një moment pastaj që bëhet me forcë sa dëshirë për karrierën. Që bëhet me forcë sa karriera, si financa, si çdo gjë tjetër dhe e kanë që do ngel shtatzan dhe këtë vit do bëjmë nën. Dhe kjo ndoshta ndonjëherë është arsye që shkojnë në riprodhim të asistuar vetëm se s'duan të humbasin kohën. Pra, e kanë lën me vitet e tëra, thon kemi kohë dhe pastaj isha e pjesa që fillon instinkti. Është e çuditshme. Instinkti dhe koha. Edhe koha, por e kemi dhe pjesa që mund ta ken edhe kohën e tyre në dispozicion, në kuptimin mund presin dhe një vit, dhe 2 vjet, dhe 3 vjet, por është ajo pjesa e brëndshme që vjen. Që shu i qimpojlës herdi...